Vërtet. Lista me emrat e 23 deputetëve të opozitës që përfunduan në SPAK për shkak të akteve në parlament të hënën, kanë zgjitur një reagim të ashpër të kreut të Selis Blu Sali Berisha, ndaj ministrit të brendshëm Ervin Hoxha. Denoj me forcën më të madhe, deklaratën e bastardit me tre mbi emra, direkt kërcënimet e tij, bastardit të familjes Hoxha, kërcënimet e tij ndaj deputetëve të opozitës. Por deputetët nuk do të bëjnë asnjë hap pas nga rruga që kanë nisur me aktet në parlament dhe mosbindjet civile në rrugë. Dhe i them këtij bastardi sikundër Edi Rams, edhe në veri të ngrihej nga varri, deputet të opozitës as nuk tremen, as nuk tuten, por janë të vendosur, ta çojnë gjerë në fund, mos binjen civile dhe betejnë, i them këti banditi të shndruar në ministër për biografinë e ti, shlirou nga inspirimet e diktatorit me satanik. Por Berisha nuk u tregua as pak i ashpër me qëndrimin e ambasadës amerikane mbi aktet e opozitarëve në parlament. Ai u shmang një përgjigje direkte, duke zhvendosur fjalën tek Saljani dhe atë çfarë i bëri me denoncimet e tij. Bëri një detyrë, jo vetëm ndaj shqiptarëve, po ndaj partnerëve dhe miqve tanë për të idetit. Ervin Saljani bëri një detyrë, edhe ndaj partnerëve tanë për të oqeani, atyre që besojnë se shteti ligjor është jetik për një demokraci.